Mirëdhëtet si në të rrët kalojmë tek biseda e politikës, do të diskutojmë një lidhje drejt për drejt me Skype, me Zotin Edi Paloga, që është kryetari i Këshillit Kombëtar të Partisë Demokratike. Zoti Paloga, mirëmëngjes, faleminderit për kohën, duket se kemi një problem të vogël në vitin. Okej, dëgjojmë, besoj. Mirëmëngjes, Zoti Paloga. Mirëmëngjes. Partia Demokratike ka ndërmarrë një sër procesesh të rëndësishme në muajt e fundit dhe sigurisht nuk ka asnjë pikpyetje se nga anon pesha politike e përfaqësuesve, pra dihet që Zoti Berisha ka një mbështetje të gjerë në bazën e Partisë Demokratike. Por ajo që është në pikpyetje është legjitimimi nga gjykata dhe vula, sikurse e kemi dëgjuar në të gjithë toko. Pavarësisht zgjedhjes së Zotit Berisha, votë besimit nga rreth 40.000 demokratë, Zoti Alibea i dje thiri sërish një mbledhje. Kjo pasoj me deklaratën e Zotit Berisha, i cili u shpreh se ai nuk ka si tagër për ta bërë diçka të tillë, por fakti është që mbledhja ndodhi. Prej kohës Alibea nuk ka si tagër as për të përfaqësuar Partinë Demokratike, as një institucion, dhe as për të mbledhur grupin parlamentar. Edhe ajo që ju e quani mbledhje, në fakt nuk është mbledhje, sepse sigurt marrësh dhe rregullat minimale të një mbledhje, për të zhvilluar duhet një kuorum që Alibea nuk e ka as atë kuorum, po nuk është kjo pjesa e më rëndësishme. Fakti është që prej kohësh në ndrejtimin e Alibeajt dhe një grupi të vogël aty që vazhdojnë ndjekin rrugën e Lulzim Bashës, ka një përpjekje, në fakt përpjekja është e Ramës, dhe turpi në të rast kryesor është për Ramën, që bën çdo përpjekje për të eliminuar opozitën apo për të paraqitur si opozitë një grup deputetësh që vetëm me opozitën kanë treguar që nuk kanë asnjë lidhje. Mjafton të kujtojmë gjithë aktet e tyre, përfshi edhe këtë të fundit për Butrindin, kur morën urdhër që të mos votojnë kundër një vjedhje si që është ajo që pëndodhë në Butrim. Por, veç të tjere, thash, prej kohës Alibea i është hequr e drejta nga demokratët për të përfaqësuar Partinë Demokratike. Ai është një deputet i thjesht, si 53 deputet tjerë që kanë dalë nga lista e Partisë Demokratike. Të gjithë ato që përbëjnë, edhe farsa me presidentin, është vërtetuar tashme që është një loj e Ramës për të krijuar imazhin e një parlamenti që gjoja funksionon në mënyrë demokratike, madje pyetet dhe opozita, dhe për opozit Rama ka emëruar pikërisht Alibeajn dhe grupin e tij. Ndërkohë, Rama arrin dhe një qëllim tjetër, po nëpërmjet Alibeajt, arrin qëllimin e tij për të mbajtur grupin parlamentar, se nuk mund themi më opozitën dhe Partinë Demokratike, po grupin parlamentar ta mbajë në një farë mënyre të përçarë. Të dyja këto qëllime, Rama po i arrin me atë që thash pak më parë, e ka emëruar ai si opozit, Alibeajn, dhe që në fakt është vetëm një opozit falsa. Gjithsesi, as Zoti Berisha nuk arriti ta bashkoj grupin parlamentar. Ishte ky një nga qëllimet e foltores që pas kaloi në grupin e ri themelimit. Është një problem ky për Partinë Demokratike? Qëllimi i gjithasaj lëvizje që ne zhvilluam dhe në pak muaj patëm një aktivitet më se intensiv. Mos harojmë që janë zhvilluar 5 palëzgjedhje vetëm në nga dhjetori deri tani. Përfshi edhe një palëzgjedhje lokale, pra zgjedhje me kundërshtar Partinë Socialiste. Dhe në gjithë këtë aktivitet, qëllimi i parë ishte ngritja në këmbë e Partisë Demokratike. Sepse mbas 9 shtatorit, sigurisht dhe mbas 25 prillit u mor goditja e fortë, po sidomos mbas 9 shtatorit, Partia Demokratike ishte në një situatë më të vështirë që mund të kemi pasur ndonjëherë gjatë gjithë këtyre viteve. Dhe foltorja e më pas gjithë lëvizjet e tjera arritën që jo vetëm ta lëvizin Partinë Demokratike nga vendi, po dhe ta ngrenë këmbë. Fakti që mbi 40.000 antarë të Partisë Demokratike janë angazhuar, thash, në gati 5 palë zgjedhje deri më sot, dhe janë aktiv në çdo moment, janë aktivizuar dhe antarët Partisë Demokratike
që ishin lënë krejtësisht në arres, ishin lënë jashtë apo përjashtuar me qëllim. Në këtë aspekt, bashkimi i grupit parlamentar, jo se nuk merë rëndësinë e ti, ka rëndësinë e ti absolute, sepse deputetet janë të zgjedhur pikërisht nga këta antarë të Partisë Demokratike, por thash, me përpjekjet e Ramës dhe me bashkëpunimin e Ali Bejajt, vazhdon që grupit jetë në këtë gjendje pothuajse të përçarë, sepse duhet ju them një fakt. Çka ka ndodhur me mbledhjet e grupit? Ali Beja dhe vetëm 2-3 maksimumit deputet vazhdojnë këmbgulin që Sali Berisha është i përjashtuar nga grupi. Gjithë pjesa tjetër e deputetëve e kanë shprehur mbledhjet e grupit dhe po ja them ju bazë sot për herë të parë 90% e tyre janë takuar me Berishën. Dhe kanë rënë dakord që Berisha duhet të jetë pjesë e grupit pa diskutim. Pra, edhe kjo që duket si përçarje është vetëm në disa detaje dhe vazhdon të mbahet gjallë e përsëris nga Ali Bejaj dhe grupi i tij që për fat keq janë vënë shërbim të Ramës për të mbajtur partinë, grupin në fakt të përçar. Zoti Paloka, përmendët një grup të konsiderueshëm deputetësh që nuk votuan kundër projektit të Butrindit. Kush i bën presion atyre? Ishte kjo? Nuk është presion, pak shumë nuk është që presion. Kuptoje? Ata unë e mora vesh, sepse ne pavarësisht se jemi pozicionet ndryshme, sigurisht ulemi, bisedojmë. Ma thanë që për para votimit, dikush që në fakt nuk e zbatoi vendimin, na u tha që të abstenojmë. Pra, nuk është se ka pasur një vendosje nga vetë deputetët, pra se cili si pas dëshirës. Grupi Ali Bejajt i është thënë, mos votoni kundër. Me gjithë dherë në atë moment, çuditërisht, folën kundër, e quajtën vjedhje, qa nuk e quajtën, në fund fare, kjo është për të abitur, dhe këtu ata nuk po ndryshojnë nga asnjë milimetër nga grupi më parshëm, që unë i kam quajtë grupi i Kërpëratës dhe Jeni Sherit. Këta kanë votuar për shtyrjen e vetingut, këta votuan 500 milion euro borç që i duheshin Ramës, ky grupi votoi. Këta votuan dhe pra nuk votuan kundër për Butrindin dhe do të votojnë dhe për presidentin, ishin gati të çonin deri në fund farsën. Atëherë ku është ndryshimi këtyre nga Kërpërata dhe Jeni Sheri që të njëjtën gjë bënin parlament, flisnin gjoja si opozit, kundërshtonin gjoja Ramën, dhe kur vinte puna ke vota që i duhej Ramës, votonin si Rama. Të njëjtën gjë po bëjnë këta. Ndërkohë, Zot Paloka, përmendët edhe çështjen e presidentit, duket se ka një refuzim nga majoranca për dialoguar me juve, është disi fyese kjo në aspektin e një procesi që duhet të jetë gjithë përfshirës, pasi fundja presidenti është edhe me përcaktim ligjor është përfaqësuesi unitetit kombëtar. Duhet të ketë një angazhim opozita apo përballë kësaj qasje duhet lënë Rama vetëm që ta vendosë, pasi e ka fuqinë ta bëjë diçka të tillë. Spari të përjashtoj Rama dhe ta ulën balla, ju garantoj që jo vetëm nuk ka asgjë fyese, por përkundrazi. Është turp tulesh me ta në fakt, por siç e thatë dhe ju, institucionalisht do duhej që partitë të komunikonin me njëra tjetërn, siç ka ndodhur dhe në raste të tjera. Megjithëse Rama nuk është tipi që bën ose më mirë mban marrëveshje, kjo është e vërtetuar tashmë në kush e di sa vite dhe në sa raste të tjera, më i fundit ishte ai i 5 qershorit që ishte edhe më skandalozi. Pra, ne si Parti Demokratike, si Komisioni i Themelimit, kemi bërë qartë pozicionin tonë. Ne nuk ulemi me Ramën, e kemi deklaruar ne të parët, nëse nuk ka një pozicionim të qartë nga Partia Socialiste, që të thotë, po, presidentin, për këto e për ato arsye, sepse jemi në kushtet kur ky parlament fakt nuk është legjitim, dhe është vërtetuar si nga raportet ndërkombëtare, si nga faktet e fundit që kanë dalë, si nga deputetët që i kanë përfunduar së fundmi Ramës në qelitë e burgut, që kjo majorancë në fakt nuk ka as numrat, po të flasim realisht, nuk do duhet kishte as numrat për bërë qeverinë, aq më tepër për presidentin. Pra, për një sër e thanash do duhet që të vendosej për një president konsensual.
Rama as nuk e ka pasur dhe as nuk e ka ndonjë një gjë tjetër. Rama e ka pasur të fiksuar që në fillim se këtë do të zgjidhë president. Për këtë arsye ne denoncuam dhe aktin e Ali Bejaj, i cili u ul në tavolinë me ta, thjesht për të legjitimuar këtë farsë dhe dijej rezultati, dijej fundi i kësaj farse. Pavarësisht se Ali Bejaj bën se është aktor i dobët, ai dhe ata që ka rrotull. Bëndin gjoja sikur u abitën që ta u lanë balla apo Partia Socialiste apo Rama ndruan fjalë. Nuk ndruan fjalë në fakt, sepse ne ishim dëshmitar ku në takimin e fundit që Ali Bejaj ra tavolinës dhe tha u vendos, ta u lanë balla aja tha që aty. Sillni firma tha për kandidatët tuaj. Pra nuk ishte asnjë mister, asnjë abi për ne jo e jo, po dhe për ata që luajnë gjoja rolin sikur u zgënjyen nga ta u lanë balla për herë 10. Se ka turpe e turpe. Lulzim Bashën, gjoja e mashtronte Edi Rama, po këta ka rritur Titalli dhe Taulant Balla. Zot Paloka, është folur edhe për raportin me ndërkombëtarët, nga majoranca ka akuzë se PD do izolohet dhe kështu me radhë, por pati ditën e djeshme i lajmë se një pjesë e deputetëve që përkrahen idenë e rithemelimit janë të ftuar në aktivitet të CDU-s në Gjermani. Si qëndron raporti me ndërkombëtarët në këto moment, keni marrë përshëndetje për zgjedhjen e Zotit Berisha, ka qënë dhe kjo një pyetje me spec në thonjza nga gazetarët? Jo, nuk është tradit, nuk ka ndodhur në jërë që të merë në urime për zgjedhje kryetari. Paktën me sambaj më ndun në këto 30 vite, nuk di që të ketë urime nga partit apo nga dikush tjetër për zgjedhjen e kryetarit. Po, kur ja, bëhet fjalë për zgjedhje, qoftë lokale, qoftë parlamentare, rast fitore, vinë urime nga partit si motra e nga institucionet e tjera. Përsa i përket marrëdhënies me ndërkombëtarët, ka qenë e qartë besoj edhe në deklaratat që janë bërë, edhe nga ata vetë, me partit popullore evropiane ne kemi një marrëdhënie shumë të mirë. Janë të domosdoshme të bëhen disa sqarime, se duket që një pjesë e tyre nuk janë qartë për situatën kaotike që është krijuar, të paktën nga ana propagandistike, do të thoja, dhe këtu si gjithmonë ka rolin e tij edhe Rama me mjetet e tij të propagandës, por e përmendët dhe ju, një delegacion i ynë është i ftuar në mbledhjen e partive popullore që do të zhvillohet shumë shpejt, pra për pak ditë, dhe besoj aty do të ketë edhe sqarim të rrethanave të situatës ku është sot Partia Demokratike. Me partitë si motra europiane nuk ka asnjë problem, përkundrazi, jemi në kontakt të vazhdueshëm dhe nuk do të ketë asnjë ngërç. Por jam i bindur që edhe me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, me partinë republikane ne vazhdojmë, kemi marrëdhënie shumë të mira dhe të jemi në kontakte të vazhdueshme. Por, kur them Shtetet e Bashkuara, kam fjalën për administratën aktuale. Dhe sa tjetë në ndikimet e atyre që sajuan gjithë të loj për dëmtuar partinë demokratike, do të kemi të vështirë, nuk e vejt në dyshim. Por, jam i bindur që edhe këto marrëdhënie nga shtatori do të fillojnë të ndryshojnë. Zot Paloka, kam dhe dy pyetje të fundit. E para, se takon LSI-s, presidenti Meta pas korrikut nuk do të jetë nën kryet shtetit, pritet një rikthim i tij tek Lëvizja Socialiste për Integrim. Duket se do të jetë një bashkëpunim në vazhdimsi me LSI-n? Po, pa dyshim. Kemi një bashkëpunim që nga periudha e fundit në opozit, një bashkëpunim që vazhdon, pavarësisht se ka pasur për arsyet ndryshme, ose më mirë le të themi për faktin që Lulzim Basha nuk ishte shumë i dhëm pas kësaj aleance, edhe pse në publik e paraqiste ndryshe, duket që nuk ka pasur të njëjtat mendime në funksionimin e kësaj aleance. Unë e shoh të domosdoshme, sidomos në kushtet ku jemi sot, që kemi përballë një qeveri dhe një pushtet që ka marrë çdo fuqi, çdo pushtet në dorë, në fakt ka nevojë për një opozit sa më të fortë
sa më të bashkuar, dhe jo vetëm Partia Demokratike me LSI-n dhe me partitë tjera aleate, por mendoj që ne duhet hapim dhe të bashkojmë me të gjithë faktorët që sot e shohim të qeveri njësoj si ne, si rrezikun më të madh për shqiptarët. Dhe pyetja e fundit sa i përket funksionimit të brendshëm të PD-s, cilat janë proceset që do të pasojnë në vijim, do duhet zgjidhen funksionarë të rinj, mos gaboj, ka një kalendar për këtë? Po, nesër mblidhet Këshilli Kombëtar, unë e kam thirrur 5 ditë më parë Këshillin Kombëtar në bazë të statutit. Nesër do të zgjidhet kryesia e Partisë Demokratike, e cila propozohet po sipas statutit nga kryetari i Partisë Demokratike, pra kandidatët propozohet nga kryetari, ka një të drejtë edhe që me 15% të antarëve të Këshillit Kombëtar të propozohen dhe kandidatë që mund mos jenë në listën e kryetarit Partisë Demokratike. Nëse do të zhvillojmë vetëm të proces, pra zgjedhjen e kryesisë, dhe me njëherë javën tjetër, besoj brënda ditës premte të javës tjetër, do të kryen dhe zgjedhjet për drejtusit e tjerë të Partisë Demokratike, si që janë nën kryetarët e partisë, apo sekretari përgjishëm dhe sekretariati. Pra do të jetë një proces për mbyllet javën tjetër. Zotë Paloga, të falenderoj shumë që ishe pjesë e emisionit. Faleminderit për jush. Mirë miq, faleminderit dhe juve për vëmendjen. Kemi mbritur në fund. Do të rikthehemi sigurisht ditën e ëndër, si gjithmonë në 7:05. Deri atëherë, fundjavë të këndshme dhe mirë takofshi.